Asambleja 27 e përgjithshme e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, zhvilluar këtë të shtunë në Tiranë, zgjodhi 4 antarët e rinë të Këshillit Ekzekutiv, 3 antarët themelues të Arbitrazhit Sportiv Shqiptar dhe miratoi ndryshimin e logos së kokshit, si dhe nderoi dy figura si Gazmend Çaçi dhe Gjergj Ruli. Asamblen e hapi presidenti Fidel Ylli, i cili bëri një paraqitje të gjithë punës së Komitetit Olimpik nga takimi i fundit me familjen olimpike, si dhe renditi synimet e institucionit për 2023-in. Konstatuam se kanë qenë kohë mjaft intensive, të mbushura me shumë aktivitete ndërkombëtare, ku sportistët tanë kanë marrë pjesë dhe kanë arritur rezultate impresionuese këtë vit. Duke qenë se kemi pasur një fluks të madh aktivitetesh dhe arritje sportive, si dhe duke par dinamikën e zhvillimeve të brëndshme të kokshit, së bashku me Komitetin Ekzekutiv, e gjykuam të rëndësishme të thërrasim këtë asamble të përgjithshme të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Për mua si presidenti Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, është një kënaqësi e veçantë që brënda një kohë kaq të shkurtër, partnerët tanë ndërkombëtar konfirmuan përpjekjet dhe arritje tona si komunitet i sportit shqiptar. Një falenderim i veçantë shkon natyrisht për të gjitha federatat dhe organizata sportive për bashkëpunimin dhe mbështetjen e pakursyer që ju më keni dhënë. Ky çmim është vlerësim për punën tonë të përbashkët. Koksh është sot një institucion modern që ka kapacitete dhe është në gjendje të zbatoj njësër projektesh të financuara nga Solidariteti Olimpik, Qeveria Shqiptare dhe donator të tjerë. Me mbështetjen e Solidaritetit Olimpik, Koksh ka mundësin të mbështes federatat kombëtare dhe sportistët me projekte të ndryshme. Bursat olimpike për kualifikimin e sportistëve për lojrat Paris 2024, kurs për trajnerët dhe arbitrat e federatës mundjes, kurse teknike për trajnerët e karates dhe judos, financimi aktivitete speciale nga Komiteti Olimpik Europian për karaten dhe për taekwondon, grante për mbështetjet e ekipeve të voleybollit meshkuj dhe të basketbollit femra, programi për zhvillimin e sportistëve të rinj. Me këtë program synojmë të identifikojmë dhe të trajnojmë sportistët e ri që premtojmë shumë për të ardhmen. Ekipet sportive 2022 është një projekt i financuar me 5 milion dollar nga qeveria shqiptare, ku do të mbështeten rreth 700 ekipe sportive me rreth 15.000 nxënës në 61 bashki të vendit. Më pas u kaluat emiratimi i logos së re të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Jeni dakord me logon e re të paraqitur? Dakord. Miratohet logo e re e Komitetit Olimpik. Gerti Shima dhe Luiza Gega patën nderin që të vlerësojnë me urdhrin olimpik dy sportistë të mëdhenj të basketbollit dhe atletikës si Gazmend Çaçi dhe Gjergj Ruli. Është privilegj që një kampion e madhe, një sportiste me audiencë më të madhe të sportit shqiptar, Luiza Gega, më jep këtë trofe dhe jam shumë i lumtur. Falenderoj president. Falenderoj Komiteti Olimpik për këtë medalje dhe që kujtohet për gjithë sportistët, jo vetëm për disa, po për gjithë. Është krenari për gjithë ne sportistët e vjetër. Asambleja me 58 votues më pas votoi 3 antarët themelues të KAS-it shqiptar. Në fund të asambles u zgjodhën edhe 4 antarë të KS me mandat deri në 2025-ën, të cilët janë Alfred Tahiraj 37 vota, Dritan Shako Hoxha 44 vota, Jolinda Dhame 49 vota dhe Tonin Binoshaj 41 vota. Kandidatët tjerë në gari ishin Agim Qiraku me 7 vota, Eles Gjoza me 14 vota, Majlinda Pelinci 10 vota, Petrit Baba 4 vota dhe Said Prizreni me 12 vota. Asambleja zgjedhore për nga organizimi, mbarvajtja dhe transparenca ishte model e pa kontestuar nga garuesit dhe është ndjekur live nga çdo cep i botës nëpërmjet platformës Sportalb.